Ju bëj thirrje të tove, për shkak nesër kam me Viktor Dodon, do më thonë një loj, tek loj, për me himë la me tesha. Po një mi më la gjithë, më kanë shti gjithë me la, mu la shqiptar prej nati. Ai nuk u la kur. Edhe kënaqësia jam ka që ka suportu shqiptar që vinë me ndihmojnë një herë pa hile pa sherr. Të shtina Viktor Dodën mu la nesër me tesha. Kjo është kënaqësia jam. Për shkak se edhe meritoj bre, se edhe unë jam një njeri bre, edhe unë jam një njeri Allahit kur si fol. E, ata që keni mundësi, ju falënderoj. Po edhe veç me kon ato like, share me bë, mos më lëndu, mos më ofendu. Ju falënderoj të tonën nga zemra. Jeni mirë se ardhë nesër 9 orë tek loj. Tek loj, tek loj, një loj është veç një loj, 5 minuta loj. Është një loj shumë interesant. Edhe nëse kom thirrë kërkonin, nëse kom, s'kom fol me kërkonin, vetëm qëtu video kom bo dhe i kom qitë, edhe i falënderoj të tonëve ata që keni zemër edhe vini me mbështetni. Me mundësi, po ju me lonë vetën keq e marrë më për suportu mu, nuk du ashtu. Unë jam i tjetër njeri. Të keni me dije, veç i keni mundësi, me shti mundësi do dhe nesër më la qupa qupa. Kjo është e vërteta, kalofshit mirë.